Përshëndetje, sot do t'ju tregoj përgatitjen e byrekëve trekëndshme në mënyrë të thjeshtë të hapjes së petëve, dalin shumë të shkrifën dhe të shijshëm. Filloj me përgatitjen. Për këtë recetë do t'na duhen 600 gram miell, krip, i përzihem mirë bashkë. Më pas hedhim rreth 300-350 ml ujë. Ujin e hedhim gradualisht duke e përzier mirë. Brumin duhet ta punojmë mirë me duar. Kalojmë në tavolinën e punës dhe punojmë mirë për disa minuta. Pasi e kemi punuar mirë, e lëm të pushoj për rreth 10 minuta. Brumin do ta ndajmë në 12 pjesë të barabarta. Do të formojmë kështu 12 puleç. Ndërkohë kam shkryer rreth 100 gram gjalp lufra. Do të shtoj edhe 100 ml vaj ulliri. I përzihem mirë bashkë. Hedhim pak nga masa në pjatën ku do të vendosim kuleçët. Kuleçët i shtypim pak me dorë dhe i vendosim në pjatë. Sipër do t'i lyejmë me gjalpin e përzier me vaj dhe në këtë mënyrë do të veprojmë me të gjithë kuleçët. Do t'i lëmë të pushojmë për rreth 30 minuta në mënyrë që brumi të zbutet dhe të bëhet elastik dhe petët të hapen më kollaj. Ndërkohë përgatisim mbushjen në një enë rrahim 2 vezë. Shtojmë gjysmë gote kos tradita. Rreth 100 gram djath lufra, të cilin e thermojmë.
I përziej mirë të gjithë përbërësit bashk. Më pas filloj me hapjen e petëve, siç edhe shihet në video. Pasi e kemi hapur petën, e spërkasim me masën që kemi përgatitur më parë, gjalpin me vajin e ullirit. E palosim si të shihet në video. I vendosim mbushjen dhe më pas e palosim në formë trekëndshi siç edhe shihet në video. Në të njëjtën mënyrë do të veprojmë me të gjithë kuleçët. I spërkasim pak me gjalp dhe vaj ullirit dhe I pjekim në furrën e parangrohur me 200 gradë për rreth 20 deri në 25 minuta. Pas 25 minutave byreket janë gati, ka një aromë fantastike, dalin shumë të shkrifët, të shijshëm. Një mënyrë e thjeshtë e hapjes së petëve, sidomos për fillestarët. Nëse I provoni, ju bëft mirë. Dhe nëse video ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndalni atë me miqtë tuaj. Faleminderit!